Rreth orës 22 të mbrëmjes të së shtunës, pas krave të mi në ujrat e lumit buna, është gjetur i pajet trupi 9-vjeçares, ndërkohë që dy shocët mbytur janë edhe ëma 39 vjeç, së bashku me dy fëmijët e tjerë të mitur, ndërkohë që grupet e forcave Renea dhe Polumbarit po vjojnë kërkimet për gjetjen e trupave të tyre. Alma Razi dhe tre fëmijët e saj, të mitur 9, 8 dhe 3 vjeç, dyshohet se kanë humbur jetën në ujërat e lumit Buna. Sipas informacionit zyrtar të policisë së Shkodrës, Polumbarët kanë arritur të nxjerrin trupin e pajetë të 9-vjeçares, teksa dyshohet se të njëjtin fat tragjik kanë patur edhe dy fëmijët e tjerë dhe në natyrë 39-vjeçare. Në akuzë për ngjarjen e rëndë është vënë 31-vjeçari Ergysa Razi, baba i familjes. Mbi të rëndon akuza shkaktimit të vetvrasjes, ka qenë pikërisht ky shtetas që ka vënë në lëvizje policinë, duke kallëzuar se ishin larguar nga banesa bashkëshortet e atij dhe tre fëmijët e tyre të mitur. Pas këtij informacioni u ngrit dhe grupi i posaçëm hetimor për të hetuar shkaqet e largimit nga banesa. Bazuar në hetimet e kryera dhe inteligjenca policore, dyshohet se shkaku i largimit nga banesa ishte dhuna ushtruar nga 31 vjeçari ndaj bashkëshortes dhe fëmijëve, të cilët dyshohet se mund të kenë kryer vetvrasje. Për këtë arsye, me datë 4/5/2024 u bën ndalimi i shtetasit Ergysa Razi, 31 vjeç, për veprën penale, shkaktimit vetvrasjes, i dënuar me parë për kultivim të bimëve narkotike. Policia Shkodrës dhe ndrejtimin e prokurorisë së Shkodrës vjen intensivisht punën për gjetjen e tre shtetasve të tjerë të larguar nga banesa, si edhe për zbardhjen dhe dokumentimin e rrethanave të këtij rasti.